Ok. Po do na presësh 30 sekonda tani, se ne pritëm një orë, ok. Nëse jeni gati na thoni. Ok. Zoti Kraja, a keni ju një koment në lidhje me deklarata që kryeministri ka bërë si në Asamblenë e Partisë Socialiste, ashtu edhe ditën e djeshme në një konferencë për shtyp? Ai ka thënë që ju po punoni në mënyrë të ngadalë dhe ka kërkuar në një farë mënyre që s'pak të nisë një hetim për personat e shpallur non grata, duke nënkuptuar ish kryeministrin Berisha. Sot ishim në mbledhjen e Këshillit lart të prokurisë për të raportuar për punën që kemi kryer gjatë vitit 2021. U zhvillua një mbledhje shumë efektive me debatet e duhura dhe me produktin e duhur. Po në lidhje me deklaratat e kryeministrit, a keni ju një koment? Jo, s'kam ne koment. A ndiheni të intimiduar nga këto deklarata? Jo, ne po punojmë normalisht, gjithë prokurorët dhe gjithë hetuesit vazhdojnë punën. Kraja, a keni ka spak ministra apo qytetar të nivelit të lartë në hetim aktualisht? Spak ka në hetim shumë çështje penale, në çdo moment që ne kemi diçka për të bërë publike, e bëjmë njoftimin zyrtar. Unë lidhem me Zotin Berisha, është deklaratën e kryeministrit në adresë spakut. Jo, thash nuk kam ne koment për deklaratat. Por keni një reagim, si lexoni ju, është një presion, është Ne vazhdojmë punën tonë dhe ju faleminderit. Zoti Kraja, pranuat. Dhe nëse mund të më thoni çfarë është kundërç edhe nuk a është pasqyruar kjo në ngadalësinë e hetimeve? Jo, s'ka lidhje fare, nuk ka lidhje me ngadalësinë e punës, nuk ka lidhje me asgjë, është thjesht problematika që diskutohen për mënyrën se si do krijohet institucioni. Faleminderit.